Valla është mirë me thirrë. Gjithë kush don bukë. Të gutni, se ka dhe patate. Patate, po, për një 10 minuta dhe patate vinë. Do doja pak. Përshëndet! Edhe romanim. I don't like this. Unë qështu kam. Qa? I like qështu omlet. Pak. Më të thatë, apo jo? Ju bet thatë s'hanë. Kuptimi më të djegur. Oh, unë Se kur bëhet më e djegur është më e thatë. Play the game. I take qumsht është një jo i dhies po i del mos, më duket, në Zvicër. E përzi me këta, Me qumësh? Po. Ose me krem zakonisht, edhe e bëj omletin kështu. Po pse, o labi? Yeah, you have a good Kështu e lëngshme diçka, e shishme. Normal. Ti je ma e mirë në për A labi më tha sikur me qumësh s'duhet ta përzish. O lab, pse the ti që vezët vetëm me qumësh mos i përzijej? A? Po, po, po. Pse ke thënë ti që vezët, omletën vetëm me qumësh mos e përzijej? Unë s'kam qef. Se Toni tha që është shumë e mirë, kam qef ta Nuk e di provoj. Vallaj, ato s'kom pa kur. Po me kështu qumësh Toni normal, bën apo? eksperimente, unë s'muj, s'guxoj. Më pëlqen unë. Profesional. Toni gatuan shumë mirë për zotin. Edhe kur gaton, mënyra si i prejnë gjërat e disa të qetëson. Unë kur e shoh Tonin kur i prejnë domatet e gjërat qetësohem komplet, anti-stres e kam. Po njeri që, sa i stresum si ti. Edhe në gënjeshtare. Na bëft mirë. Bëft mirë, më falë, se të s'guxojna me hongër me fol. Ju Ma bëft pak mirë. Majonez. S'guxojna me fol se profi s'ka qef me fol në tavolinë. Me bërtit tavolinë, se mund është me bo një bisedë. Toni, të lutem, a do na e bësh si mëngjesin nesër? Na? Po më. Unë do ndihmoj, po të kesh nevojë për ndihmë. Me la enë që të po. Kush e ka kapitenin? Javën tjetër? Që Benedikt. Vezët shkuna. Është mirë. La vezët. Ej, faleminderit Labi Labinjo. Lumshin duart. Lumt edhe Laureta që të ka. Qa ke ludo që ma shkelcyrin të Tani- më buke? Mëso, Omlet me soja. Mëso. A, po. My favorite is the salad. The salad. Edhe mua. Nesër bia ta ndihmojmë Tonin në mëngjes. Kur ta bëjmë mëngjesin. Ha? Edhe mishin aty që e pjeki. Mish. Mish. Unë nuk vdiqa për mish shumë. Më pëlqen perime shumë. Perime is my style Japanese. Labi! Labi! I like. Labi s'na e ka bërë më atë mishin crudo që e bën kështu në mëngjes. E ka shumë të lezetshme. Edhe tartarin e që mirë. Toni, No. A Prishtinë e kini banet, ha? Prizren. Zan. Ma A ja nuk vlen jetoj. me pas një banes Kosovë? Unë nuk jetoj, po e kam me qira kështu. Më unë e kam në shesh. Oh, sa bukur atje është. Në shesh edhe... A ja vlen? Po, i ka hypë, dhe më dhomë çmimin 160%. Në blerje, kur e kom pas fillim. Ja vlen për biznes afatgjat, edhe për aset është okej, ja vlen. A e Ti ke ke marrë edhe para aset. pandemisë? Po, më rëmë. Po, se pandemia e hypi pasaj shumë çmimet. Në një vend në Shqipëri, disa vila nga 200.000 euro para pandemisë shkuan në minimumi 1 milion euro direkt pas pandemisë. Është shumë shifër e lartë. Në Shqipëri kjo gjë ka ndodhur. Te një zonë, nuk dua të përmend emrin, se bëhet reklama. Po, është për të ardhur çudi. Ku? Para pandemisë 200.000 euro, pas pandemisë pas 2-3 vitesh minimumi 1 milion. Kam me ble tash një banesë. Jo në Prishtinë, po në Fushë Kosovës. Veç për... Unë e vetë Suharekë e kisha ble banesë. Për qarkullim, apo jo? Për qëndrim. Ama për ndryshe në katon tem mu, aty, aty më shlirohen një në rahat, të qysh edhe eshtnat më shlirohen kur të jam katon. Po ka lezet, është vend tradicional, fryma tamam e popullit. Dhe kam unë shumë... A do së E gjukë? keme pamje? Me jep një well done. Oh, ai vendi antik që është atje në Prizren. Faleminderit. A do së gjukë? Jo, unë se ha do të Jo, sugjukun. Ti si marak së gjukë? Ja. Jetoj në Prizren. E di? E mban vetëm kështu për qejf. Jo, është invest. Alba, jo suxhuk? Jo, nuk ha suxhuk. Kjo s'ka qef së gjukë. Më shkakton probleme në lukth. Kjo ko mu konë ambasadorja së gjukit. Ama një, një E gjuk, princ kafe të lutë. Bia. bia, bia Unë ka kam marak turp. së gjukin. Edhe, Unë jam e turpshme. edhe, a di që që ban reklamën kjo të angër së gjukin? Unë e di femrat turp, turp, turp. Si janë femrat e turpshme? E, Janë të turpshme. Profi të hek për Ka cigare. pas bo një herë bia, tha, I like suxhuk gjylekar. Thash, me thanë suxhuku nga peshk ma i mirë. thash, që bë suxhuku? Thash, na suxhuk s'bojmë. Bia, Pa, është vend ky vendi gjylekar apo? bia është shpirt. Po, unë e vi nga, nga ky fshat. Nga gjylekar. Bro, Ludo. I was going to say me pëlqen shumë Ludo, se lojtar, se person. Se gjylekara bën suxhuk, është e Jo, njohur marë, për s'është një për suxhuk. Po kja, kjo ja fut kot. Ah, vdiqa. Komuna Parisit, bujrum. Komuna Parisit. Cak, cak, cak. Ali Demi. Çunat e Ali Demit. Bia, se ti i tregon për Hygin se ka ardhë pram në, në shtrat. Une, I trust you, not her. Ua, pa ty të kam parë populli, kamera, turpi madh, vjen një gert aty deri deri lart sa po e pa që ti më ke puthur në faqe. Ore, unë i kam thënë një gertës, ta kam falë Ludon, se s'kam pëlqim. Ore, e kupten këta që realisht s'kam pëlqim për Ludon, se është prima donna, sinqerisht e kam. Ama... une të kuptoj me fjale, po Jo, me vërtet s'kam pëlqim për Ludon, sinqerisht Sheqer, e kam. o sheqer pështova. tani ndonjëherë unë jam gabim. Po, Ardit. Si ato pikturat e... Bia, Që? I have one question. Si, si, Me thuaj. Po të dhim kryt Ardita? Kam një pyetje. Edhe unë një pyetje. Në fillim, a ke pas ti pëlqim për mu? Pëlqim. Po. Okej. Okej. Unë e një veç... Bro, I don't, nuk më intereson fare. I, I tell you the truth. Unë e veç pëlqim kam për Arditin, Okej. si person. E di pse? Edhe kam Toni? qenë me ne me ta. No. Ma e Ja, mirë, ja, ti vetë nuk e di se- çfarë pëlqimi ke. A mu për. Se Di mirë. Ti je i pasigurt në vetveten tënde. A, ti pa to tell a lie A ti pa marrë. Ti e ka per ego. P- Me ego I say vërtetohet no, kjo pak ma of vonë. course, no. Me ego, po tani është e përgjigje pa ego. Okej. Dhe me thënë ti Ludo. Qa ke? Po, Sa po I don't dëshmove have, që je beqar. uh, nuk kam turp if I like a boy. Jo, bre, që ti. Jo, unë e thash, thash, veç deshta me ditë fillim. Jam full. Tani, A Toni, unë e do të bëj një shumë rahat. pyetje? E, Laureta, Po ti, a ke pëlqim për Bian që interesohesh, Bia ka pëlqim për ti je ty? shumë e mirë. Unë ju se gjithë ka Po, fol me Toni? ego. Toni, Po, pse ke në rast se pse? ti nuk ke interes për Bian, pse interesohesh për Bian a ka pëlqim për ty? O, vla... Pse ke... Jo, në këtë pyetje thash veç deshta me ditë se në raport në fillim, a u kon a s'u kon, se për mu u kon ego. Po pse risjell? Në rast se s'ke Po ju si interes. ken, ken të thomë pëlqime, pëlqime dhe ro si laf. Pa ka dale duhet vot, Okej. shpejt A di i pse ta ban, bëj si rolapi. pyetje? Po leve Se ti keq kina bo kuptohesh shumë ka jashtë. dale. Me thuaj, Toni, pse? Pse ke të pyetje? Kurioz. Bisedë. When you decide to be honest Unë as s'kam well. pëlqim. Ha? Aha. Ju dhe? Po Toni, të tregoj një fakt në psikologjinë e femrave? Në momentin që një mashkull interesohet që ajo femra ka pëlqim për atë mashkull, femrat e marrin sikur edhe ti ke pëlqim për atë femër, përderisa të intereson. Prandaj duhet t'i japësh përgjigjet e sakta për mendimin tim. Po që kanë bo këta dje. Po ai thash se s'kam pëlqim, çfarë A përgjigje? doni ujë, çfarë doni? Çka kanë bo turp, kush ka bo turp? A ka ajran be? Mund shta piva. Ka tomër. Kush ka turp, shka thot turp? Turp i bje marra kishe. Për kanë. Zoti. Hykin do ta marr Unë dua ambasador. naturalin me lule shtrydhe. Të lutem, a mund të flasim për ne dhe jo personat që janë jashtë tavolinës? Hyki do ta marr ambasadore për produktin. Hero Skin Hygi. Se dhe shkon hë hë. Hero Skin by Hygi. Qaj është e ki. Lumshi duart Labi, është shumë i mirë, shumë i sjellshëm, shumë punëtor. Po, po, tash janë nisi me pasur këtu. A, me jep pak embel Laureta. Tash po shkojmë. A, e mirë se këtë Hero Skin by Hygi. Sa bukur shkon kjo, a? Hero Skin by Hygi. Produkti Hygi. Me Bia, lupë. të lutem, a mund të ta të shishe një shile? Fute Bia në ke për ta pati kërsh bëhet tregu, global, Bia e direkt. ka bë ambasador. Te Hylo sa da- Skin. Po daj konta... E, Me Bia Higo. bëhet Everything ultra but no global. sigerta. e, kur del të jashtë unë të shku në Instagram, Me a ku? Bia, jo Absolutisht, global, po, po in universal Instagram. bëhet. E ku më të Po, shkru? bla, numrin personal, Po familjar. s'kim këtu na numër personal, s'kim. Po jo, I don't give you here. Po, we communicate like Instagram. family, Real bro. life. Instagram. Ama Instagram, Instagram Po, ku është më të e shkru, fansa. po? A, a e Bia fansi? me vërtet Po. produktin e Po? bën global. Ku më të shkru unë aty, ku më të shkru? Apo jo, Me Toni? menaxherin, në rast se që ti e Po, fansi. ku? Produktin global në një reklam. Në Instagram, po s'kam numër të WhatsAppit. Po, I give you my or you ask produktin. Mua merr mendja që po. Jo, We have to go in Cannes Festival. kur dal jashtë, a me të shkru ty në Instagram, a ku? Si direkt e tak tak. Ku zemra jo do? Për gjithë, ha? U, Tell your shiqe pare manager nga that Laureta. my management can text them. Herë me që to të kafe ti jeki se. Bravo. Please. Ti e ki qëto. Ti e nderuar. Bia, unë kam dyshimet ai. Të kush? Në biznes është. U, kjo është katastrofë, kjo Qa? është... Dëgjo, Ej, kur e ka, ej, Kjo është e kërkum për metropolit. Qa është dyshimi? Metropolit ka ardhur vetëm ej, kur e kam nisë të morë nisë, ej, Qa ishte dyshime? Toni, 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 o Toni, kur e niva dje bia 25.000 euro në mujt, krejt, krejt dje në atë më sjellën, edhe normal se atër ki ma shumë simpati, 25.000 euro femna mi morë mujt. Jo, unë Wow. Pse ti femrën e shef për interes apo për çështje No, I was shpirtërore? proud, proud. Pasha zotë proud. Proud që i ka fituar 25.000 euro ashtu? Po, why not? I ka fitu 25.000 euro në mujt, Pse jo? me një mënyrë se kjo që e tha Valdrini se se ngove, kjo dam kërkuna se ka bo, dam kërkuna se ka bo, strategji financiare. po, Imagjinuar, prit. kërkan se ka mërzi, Imagjinuar, imagjinuar, I was ti doing se kishi only fitu as 500 frank. Je shumë Imagjinuar, imagjinuar, Është ego ndryshe. Jo, s'ka lidhje, është thjesht nuk Bro. ka nevojë të shprehet ashtu për atë lloj gjë. Imagine you, Se nuk you është do thjesht OnlyFans muhabeti and you don't do biznes, money. biznes. This is like no krenari. Po, Valdrini- Po, at least if I No, get no, naked... no, no, Valdrin said very, something very beautiful that I really like it. You, you do your job, but you don't hurt anyone. Po, I see. And this is the very beautiful thing about everything. In the end of the day, ti kur ka nuk e damton, po në damtosh e damton vetën. E të Po kuptu? rast ti It's mendon not se like me I'm atë gjë selling nuk drugs është to dëmtuar destroy familja? people's life. Jo. Jo, ba, kjo ka, familja të saj ka pas problema tjera, jo puna të saj. Okej. Se kuptove, Më kjo, mirë mos flasim për këtë Po, temë, se te- je duke u gabu shumë. ti tu gabu shumë. Kjo historia saj s'pat punë me... Historia saj s'pat punë me OnlyFans. S'ka Në rregull. ka s'kam një interesim juve. Qashtu, bravo. E, që kemi? Tash vjen patate, me provu ka No, no, I even say what happened to me happened Ciao, ciao. before Happened to me OnlyFans a fans. lot. Tell her. But I don't understand what you Ore, say. po flisim të çështja financiare, Ku e... ku e- mënyra e fitimit. E, përqej mëngjesi. Lene bra, hajde se. Përqej mëngjesi. Kalze masanere. Duhet jepet mesazh pak më i fortë se ka. Po e Gerta, do më buka jo? S'ka Jo nevojë. thjesht është okay, është në rregull. Punë, S'ka puna jo me këtë pjesën e Sara se se ke ngu. Po flas për Bian, Bian. Po flasim përgjithësi në botë. Kush në bagazh kur del një. Po. Se shumë po jep një informacioni. O ku diti ta nuk shini ka nevojë vetë. me na duhet marrë përmend burr vend bagazhin, televizor? Se s'ka njeri që na fut në Jo, jo, bagazh, po jo, nejse. jo, ama nuk i dihet. Për ta folë realitetin e Po realitetit. kjo du... Mos përmendni cifra këtu. A po dul marr vetë pa Tani blok? lutem. Se qallon është ajo. Po dul marre Jo, se nuk ki është po? shallon, Po flasim Si realitet. intereson kërkujt. Po dul marre? Unë e kom që ka, qaj ka, që ka, Po, po Diti, përfundoni më me fal pak, najlona. a është një realitet? Nuk. Nuk është qëllim të flasësh realitetin, qëllëm është të bësh si dikushi që s'je edhe fakt s'ke. Ato në çështje tuja. Edhe atë që Po. ke, ta shesësh sikur, oh, që kam unë. Po, Qa na ashtu? Këtu s'bën me fol ashtu. Po, publika Diti, për në rast se s'don ti, ti mos flit, po mos i pengo tjerë të shprehen Jo, ashtu jo, në që rregull, si për duan këto të bre mos shprehen. fol. Po dul vet, o Didit, se pasi pati, dhe vet për ka dal, Ti diti ishe në prime apo jo? prime dja ishe. S'jam unë aty. Ky edhe fali Nuk që kam ja gjumë. kanë kërku. Nëse produksioni e lejon një sen të tillë, Po, Po. edhe financiarisht nuk Po e di mirë që është vet, pi Nga- trunit mos me mos Nga, unë e muj me, fol. unë e muj me kuptu që për shembull ë, Bia që i fiton 30.000 euro në mënyrë ë, shumë të lehtë, kurse ndoshta naj doktor, hej këto, një arsimtar, hej këtu që i merr 400-500 euro. Qa ashtu? Unë e shoh që ka pak oreksi. Po. Normal. Po, tash të a u tabu me Edhe në fol. OnlyFans you need to be good for Po, this. po, po, a është tabu Sa me fole fol, mirë. a nuk Do më është kon shumë tabu me kreativ. Po. A është tabu me fol, a nuk është tabu me fol? Marketing. Tash nuk e di se që shkon këto, po për shembull në Zvicër nuk është tabu me fol për scam. pare. edhe në Amerikë, edhe në Amerikë, këtë folin për pare. Që në Francë e ki tabu për shembull, në s'është. Itali e ki tabu. Amerikat këtë folin haptas. Se Edhe fiton nuk është pare. parja çdo gjë mirë. Po Bia, do më thonë, ka tregu se ka pas marketing të fort, strategji të fort, se me hap unë e nesër që ata, unë asë një parë se fitoj. Hajde, Zafizi. Jo, se biznesi emocional, që ki gjithë fitim. Ti vetëm aty kush Ky kja e ka bo biznesin. Not all the girls win how I win. O, po, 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 tham, kur të është për It's shembull me, me impossible emocion if kur you don't blen, have something. no, ko ty, kur blen me emocion, nuk e menon për shembull aset ose diçka. E blen instinkt. Për shembull ndaj foto që e bën, pej instinkt. Po, blerja me emocion. Është blerje emocionale. Po, Shitet më shpejt. amo Toni, Blerje më shpejt. Toni, Biznes emocional. amo is- diçka, Everything is emotional. amo Toni, diçka kjo ka vonë Dhe interesant, aset is not emotional. Ti e ke pa dhe kukullat e fëmijëve, sa emocionale janë, sa shiten direkt. amo Edhe pa Toni, plan, del në rrugë kjo e blen. diçka Kur ka është pa tregu arsye. veçantë për të paguar në atë Ego. Jo, e, Edhe Toni e ka mirë për çështjen e produkteve dhe shërbimit emocional. Ti e ke pa edhe ti del xhiro në rrugë, shef kuklla, e blen kukullën rast se je me fëmijë në dorë, edhe pse s'ke pas plan me e ble. Po, jo emocional. Emocioni të bën të blesh edhe kur s'ke plan me ble. Qashtu, sa është shtyrje. Tash, Ti si ke pa edhe të dyqanet kur shkon të marketet, gjithmonë gjërat e vogla për fëmijë i lën aty te kasa, se kur shkon prindi me fëmijë, fëmia kërkon edhe prindi detyrohet ta bleje, se i dhim se fëmia veç që po e shef çamçakëzin, lodrën e vogël, kinderin vez, e ke parasysh? Gjërat emocionale, pusin njeriu direkt. Ose toni edhe te marketet, të dyqanet. E ke parë që gjërat e vogla për fëmijë, lodrat e vogla, ushqimet e vogla i lën te kasa? bo fëmijë do Se të kur shkon me fëmijën e blen aty se e kërkon fëmia. normal. Prindi vetën sedër. Çka të e lab, a s'merr qysh? Kur ta merr për E ku që kjo pjatë? E fresh unë e mora. Për vetëna? Jo, për që ko kam unë. Mund të edhe mul gatë me e Benita që ose s'pengon. Po, zamer. Hej, mos fol pa lidhje, lap! Qa ful, amëron? A ka... Mos fol për ngacmime, ngacmimet seksuale Ti janë tjetër mashtron, sen. Mos ti u ba mashtron, mashtrus, idiot. ranc, mashtrus, Okej, okej. mashtrus, ranc, Okej. qash, mashtrus. Po, Dyja të kena ati që lidhje. Pse? Po pse mashtrues? Mashtron. Po pse? Po Ego, jo, la pse mashtron. je gabim qëto? No je gabim. Duhet me ditë kur je gabim. Mashtron. Dy të kena ati që... Jo. Pe lum Playboy o o Ai, ti I tha dhe Valdrini dje mashtrus. 800 për mu. Çka jam ty lujtun e? I tha dje Valdrini mashtrus. A je në Terezi. Tash o ti jem Playboy me Albe se kjo ka 800 për ty. Ma Playboy është tjetër sen. Pak lumë shmajt, pak Playboy gjo, është tjetër sen. pak shmajt, pak Pak, po, me to kam pa hajgare në video shumë. Po nejse, unë e qysh e shoh Benita, s'ka interes në ty kështu. Exact, nuk kem interes, Unë jemi e shumë. shumë. Ka Ka interes. interes. Me ndajt afër Klotit, amo Mashtrus. no interes. Nas Ani ki drejt, ki drejt. O, po thëm rujë shka që të prej gojës ti, a? Mashtrus, Rujë që Mashtrus tuje, ngacmime, mashtrus. seksuale. Femra e Kosovare mu nuk ma qet ti. Ja, sa bak. Okej. Mashtrus e tha Valdrini, jo A unë. dini me hangë? Mashtrus Valdrini. Dje. Valdrini tha, nuk është dakord me përgjigjen teme rreth pëlqim apo jo. Pik. Nuk tha që i ke mashtru qikat. Te mos më thuj mu për ngacmime seksuale. Okej? Mashtrus. Mos e nervozo, mëngjesi është. Po je idiot. Që jam të terma. Mos ta thon. Je. Mashtrus. Ti kërkon me dalë për vete, po unë s'dali, ma. Po ti je idiot. Ti e don këtë kënaqësi, ama nuk mundesh me të marrë për me. Le bre, hiq më qafet. Mashtrus, Idiot. fal, a mund ta marrë pak, të lutem? Idiot. Faleminderit, s'ka lidhje, është edukata jote. Edukata jeme ti më thu mu që unë po bëj ngacmime Po, seksuale. jo, pe mashtrum vajzat. Ik bre Lia, la ile Po tenton me mashtrum. Po. Jo, një 18 vjeçare mashtrum vallai. Me da, po. S'të. Mashtrus. Kur ajo e din. Ajo u mashtru, unë nuk mashtruna, se na Bravo, unë e mashtrus. di që është në lidhje. Mashtrus, Ajo qaq. ka ditë kemi raport shoqëror, Po. mos e teproni. Mashtrus. Kemi pas afërmitet, kemi lënë hapësirë për keq kuptim, mbaroi. Si ka pikë. mundësi, Me ditë marrëdhënien ma mirë se na dy. a ka mundësi ludo vegetën të lutem? A dush veget, a kri. Veget, veget, veget. Të lutem. është një shprehje popullore. Seksuale. Hajt thoja po blo. Me ta i dim punë të veta. Mos u përzini punë tjerve. Po ky s'ka Ke kur drejt. gja tjetër. Ke drejt. A ti ki pas vallai, ki dhënë shumë shembull tu. Jemi me një shtëpi. Shembull një lojë italiane ki për këtu që s'ta fut kërkush. Bëjmë strese. Kosovës, ishte fare i qish. Keq, që ki dështu, vjen shumë keq. Okej. Po, një lojë e cila bëhet vetëm Brazil dhe Portugali. To e kum tregu në mas 2-3 javë, po s'ka kuptu kjo, tash ka kuptu. Këta e tha Toni, Se kamera. ti, ti po flet me fjalë Toni, do më Super, që to e kum pas, evropian jam unë. 26 vjet jetoj në Gjenev. E në Brazil, në Portugali, çfarë lojet? Po, mashtrimit, mus me mashtru. A këtu nuk ka shqiptari Kosovës nuk, nuk të beson. Time out. Askush ty s'të beson më. Sopër jemi, time out. Time out. Apo të pëlqen ata takimi kur është në një periudha pak dobet, ha? Ti atë takimi vetëm kur është i dobet. A si ka pëlqy këtina kur unë e kam qenë shumë i dobët ku tone ka shku. Këta shpirti ma kanë zërë. Ky kushtrimi këta. Unë ta kam nxjerr shpirtin. Shpirti ma kanë zërë. Ta kam nxjerr O, shpirtin. vallai, Bilal. Pse ky? Unë jam gëzu që ka Qyre, pështu qyre, kushtrimi. Qyre që ka qenë ky? Ka qenë nart tash. Uu! Uu! Mashtrus. Çfarë mashtrus? Mashtrus. Çfarë mashtrus? Krejt Kosova lajme do të më qitë mashtrus. Një vajzë 18 vjeçare, din çfarë të më thon. Kjo se di, po ka, ka me kuptu ma vonë. Ti je mashtrus 30 vjeçar, marrë qoftë. 30 vjet, 12 vjet i ke ma shumë se kjo. Mashtrus. O, la. Mashtrus. Kë ka mashtru Klodi, o vlla? Mashtrus. Qa ka bërë Klodi gocave, që s'kan dash goca që Klodi Na t'i s'kena ditë, bëj. kush s'ka thonë hiç. Ka thonë pas të kohe. Mos ja fusni kot tani. Lidhje. No, sa s'ka mashtru Klodi. Klodi e ka thënë që në fillim që është në lidhje. S'ka thonë kërkujt. Juve i ka thonë, dy tre vetëve. Po ty, neve na ka thënë se s'ta ka thënë ty. Ty do të marrë me thonë. Publikut ka pa jashtë, mashtrus. Mashtrus. Në mashtrus, po që duhet ishe më i Kam qartë. det me thonë, mashtrus. Mendimi jam është. Hej, ju bof mirë s'pari. Faleminderit shumë. Këtë çka është puna jeme tash e vazhdoj. Dete natë për ty menoj, e nuk po mundëm zemra me pranu. Pak hater sot, no? Hater. Ti, hater. Yes? Sot, pak. Pak, vetëm pak. Jo shumë. Dete natë për ty... Jam ironike, shumë. Dershto? Qa hater, qa hater është. Ja. Ai krenar, a? Shumë. Se për del boja shumë vetëm. Bravo. E vërteta. Trujt zoti. Të tha trujt zoti. Faleminderit shumë. Edhe ty inshallah 400 euro. E kam me trujt, se e drejtë. Po komplimenta i yesterday. Wow, Bia, ti je shumë sexy. He wanted to say beautiful, say ti je shumë sexy. Po. Kish marrë shto gruaja jote të të këshirë marr. A qa Unë ke, zora o, dikush kur i thotë gruas tame dihet, është e bukur. Se i misogjeno, ti misogjini. Ti duk dje si artiste e vërtet. Pasha zotin. Ta jap dorën. Dje ki fitu shumë pika. I mean, at least to win something if I show my whole body, Sa right? çaj dje për ty? Shumë shumë. Po, rob të shtëpisë jam shumë krenare, I swear to God. A lot of time I was the best in E qysh ata, Romania. qysh Big Brother e ka, e ka, e ka. Years, I'm talking E qysh years. Big Brother e ka gjetë familjen tonë? Qa? Jeni shumë frikacoka. Familjen tonë? Qysh e ka gjetë familjen tonë? Se heshni në prime, vlla, shumicën e rasteve. Gjet. Edhe nuk i çelni tema që i diskutoni. Për shembull ti LD. Po shka? Që ta bëj ke Olta mes rreshtave e ka do mi thonë diçka Klodit për I shembull. kam thonë, ky ka me mentalitet italian në Kosovë, Po, edhe në rregull. Zbërthej, çka po do me thonë me qatë mentalitet? Do me thonë se ky u rrit mentalitet italian, ka në Kosovë dhe ajo nuk i... E kena një këtë la, Atë shka dush me thonë më Mes shumë? rreshtave çka po Po mas rreshta shka do me thonë që ajo se nashta pak se ki kuptu, do me thonë, ky ka ardhë me mentalitet italian, humori i mentalitetit italian nuk ka problem mu kuptu në Kosovë. Okej, Në rregull. edhe tana Klodi e ka pa të arsyeshme me më shfrytëzu mu, E, me të shfrytëzu ty, jo, se të shfrytëzu, kjo i bje, po, që shjo, po, dje go, go, keni me të shfrytëzu thonë ty, se shfrytëzim, dhe me ku ko me një presion dhe ka kuptu se me mu lidh me ty, del ma mirë. Merë patate shumë. Që kjo mendimi jam, a kam drejt Po me ku thonë mundesh me mendimin. kuptu ti ditën e parë Pse- ose dytë, pse- që me me po, me nejt me o, person vllavja, ke me dal mirë. Ta vërtetoj ty vetë, po jo s'ri të ngu. Se e keni ndryshu komplet lojën, do më thonë se u konë loja juj fals, skema. Çfarë loja u kon fals? Po skema, se që skema nuk po vërtetoj, nuk po shkon më Cila ty. skema? Cila Skema si ato me unaza pa Hajde, qiti unaza. tash, qiti, a je Me burr- unaza a je pa burr i unaza. fort, Po jepi, marrë qiti. gjithmonë burri fort, Hajde, çka? jepi. Skema me unaza pa unaza. Këta populli shqiptar se kupton. Jo, po s'ka lidhje. Ko populli shqiptar, humorin, unaza, me hek unaza. unaza. Që dikush unazën, Kosova, Kosovë, e kuptojnë publiku ndryshe. Ndryshe, ndryshe, e para, e dyta. Ty të ka up, ty s'di kur dush me dal jashtë, E dyta, gjithmonë kam Flasin ai. thonë, gjithmonë dush me dal me O, çadra, ej. mos me gjujt me patëgjana. Go, go, go. Çadër, sa kam ofendu familjet e njerëzve, vëlla. Mos kam ofendu Ti del ti del me çadër. Jo, mos Apo jo, veç me çadër, familje shumë. Ej, ves, Pa te mos u përzi. Ato prit, djali jam është avokat, okay? Nëse ke Ej, nevojë, a parë mos më përzite? A mos më përzite? E dyta, unë gjithmonë të kam thonë, pris jashtë, unë kam ardhë, si pas meje u dokë se jeni ma shumë si shok. Po, tash u vërtetu se sa që ashtu. A keni rajt publikun e Tash u vërtetu sa që ashtu. Si pas meje dhe si pas çka kam po me video. Unë e kam drejt me pos atë mendimin tem. Tash, e kam kuptu se edhe ajo konë skem. Pse? Se ti nuk je që ashtu dhe kjo nuk ka që ashtu. Favor Po, t'juj. do, veç E një treta, moment. e treta, skem. Nuk e një të lujt që atë lojë që që keni lujt, po një të lujt një lojë tjetër. E katra, skem. Me Jo, që ashtu. Elionën, ti normal se dukesh bukur kur femrat njekin ty, se nuk je mashkull i Kum do. ka njek, po vëlla, kum ka njek. Po gici, kac, shka është ajo? A di pse ka gic? A dini ju ku Po po, ka? e po, a tha mi Po, po, hap do- kam të mis mi hap kam, shka i bjen ajo? Kush? Kjo se i tha mi hap kam, mi hap kam, mos mi hap kam. Shka i bjen ajo për ty? Ajo të merë, Klodi, falë. Merë. Si pas teje. Po rregull, po vazhdojnë, alo, do vazhdojnë. Ajo ka gabu ndaj Benites. O rregull, o vllavja jam gëm. Ku jam të luajtur në pjesën e Playboy? Skemat, ti su të lut pjesën e Playboy. Po ti sa po thash që ke lujt tash, Jo, jo. si të lut? O vlla, vendos gom, ku e gom, ke gom, mendimin, tash ku po ti qëndron? gom, Playboy i bjen. Dy femra të t'jek ty, ti normal si je krenar. No, no, Çdo no, mashkull Ku je i po. shet të ndjek? Je gabim këto. Po jeni të njek pak. Je gabim. Po shka është në atë Je në. gabim, lutës, unë nuk jam të njek. Na jena të e bani lojë shumë të bukur. Lojë të bukur? Na shkon muhabeti, rina bashk, knaqëm. Okej, në rregull, okej. Edhe kaq. Unë Cili nuk- unë mashkull nuk kam bot? pëlqim sikur Eliona që ka ndaj Cili Klodit. mashkull bot Na s'ka qef bëjna femrat me lojë. njek. Unë mashkull jam knaqa kur e di se femrat më dojnë. Knaqna. Qatë moment se femrat mu s'ma dhojnë një farë vlerësimi, shkoj e ves vetë vete, shko ka ndodhë. Ajo është në Po, është shumë e rregull. favor tonë, në rregull. Ajo është shumë Po e edhe ajo rregull çfarë skem. po thu ti. Ajo skem. Po pse skem? Tash ka dhe pse skem. Je gabim, lutë, po A di më pse janë skem? keq. Që? A të shkëm. Eliona e ka 18 vjetë. O, o, karierë, do më thonë, fillim të karierës. Ti ki 27 vjetë. Ti, do më thonë, Elionën e shef, edhe ajo në rregull, po unë nuk e shef qashtu, e shef si on favor publik. Ka dalë 10 herë. Po ka dalë 10 herë si on favor publik. A ban me ta bani pyetje? Po go, go. Po kur më ka lind mu raporti me Elionën, mas që ka dalë e preferume apo pak a shumë prej fillimit? Pak a shumë për fillimit, po masane në kohë ka dalë preferume, je nxjerrë ma shumë. Është automatik. Lidhesh ma shumë, se është në interesi. This is crazy. Ashtu si është me Elionën, është edhe me mua. Ju fëni si- pa ja, lidhje. ja, do të- Ku si- ju? jo, Po ti nuk sheh, o vëlla, ti nuk sheh. jo, Ju tash- shihni çka keni qef me bë. Jo, Edhe unë jo. shumë mirë e di që ju keni me bë të pamundrin për me më qit. Jo, skema, skema duhet mi lal. Skema duhet mi nal ta. Ej, o vëlla, këshillat, se ti dha Valdrin janë ti ti dhon edhe publika. Leni skemat luajnë e luajnë e vërtet, edhe keni me dal bukur. Cilën skem, o vëlla. Skemat çto, rrëkët. Unë i kam thonë këtina, ky për animator, për me shku në Dubai, na për hotel orë numër 1. Kur o vetë vetja o pak ma zër. Për zër, ma zër. Sa animator, din me knu, din me këcy, për ato s'ti. Je kon ti, a i pari që ki ardhë, ta epi dorën që s'ki komplekse. Nëse une jam real, po. s'kam komplekse, jam funny, jam i afër, do me thonë, jo kjo ndodhë rastisht. Për faktin që edhe pse mundet mu keq kuptu, unë e di kush jam, e di ku qëndroj dhe për këtë pjesë nuk e mbohet vonë as pak çfarë Po skema, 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 skema. Skema, Skema. ka lind krejt. Natyrshëm për shkak të raportit, për shkak të raportit që e kena pas, Nuk ka. A di pse nuk kena pas, nuk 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 kena kompleksu. Lodri. Nuk kena kompleksu. A di ku skema? E para, nëse ti, o LD, nëse dy javë të fundit. Po po thotë kur dal jashtë, publiku ka me të bota, ky s'pjani për publiku, kontradikt me vetë. Faleminderit shumë. Veç pak, po, ti që aty hajtë shkëto si zakonisht. Tjetra, jo, jo, një grup ose ala guxon me fol po mbyllë bre. E merr një e, e bën një përmbledhje, ti edhe kushtrimin, edhe lavin i keni shtin qit mes. Nalt ku dush pushele. Pa pa, edhe mbrapa pushele. Ma para preferoj me bo lojë, hajde dush. Shani me lut. Po, ma më. A shani me lut. Po, po, të lutem, vetëm këshyre vete. Është respekt. Hajde këshyre vete. Edukata. Po du muno, çfarë s'po du, hajde. Po. Hajde, ku e ke problemin? Pse? Pse po të më mbyllën? E para na. Ai nervozot ka interes. Jo, as pak. Ku më mbyllën? Ti ti je falimentum këtu. Ku me mbyllën? Falimentum ti ki me prish veten edhe Itali që e ke ato. A di pse? Pse këtu shit? Unë e kosha gjallë krejt që to rrena që ki.